Linda, a ishte fair provokimi që ja bërë Albi duke ja përdor vajzën, të cilës ja bërë pyetjen a kemë marr mamin me vete. Lombardi garante ka boket. Jo, shumë mirë që pas ka boket. Shumë mirë që pas ka boket. Po, ja kom shpjeguar ne sot sa dje kur folëm, dje në kuzhinë me Albin, ne kom sqaruar këtë pjesë, po dija kam nevojë me sqaruar. Po, sqaruar dhe ja. Unë sot kom lidhje. Do të Bizi, okay. Është fair, as është fair. Jo, nuk është fair, se për me ja kështu lombardi, domethënë e thash çaj shpejt, që reagova që unita shumë keset, të nuk kish bëu njëta pyetje mua isha shumë e prekme. Edhe e respektoj pa fund këtë pjesë Albit që e pranoj me shumë butësi edhe prap nuk kom gjykoj, normal e tha ato që pati me thonë, unë nina shumë keq edhe prap të kërkoj falje për këtë pjesë, deri sa shpresoj që ti keme ma falë, po dhe nëse s'ma falë, i kom thonë prap që t'kuptoj, edhe jom gjendje me dalë për bolë që shdo që donë ti, absolutisht nuk e kisha përdor një fmi për Po që e përdore, po, me... fatkecisht e përdore. Po mirë në regullë, Santja, po ma lenta shpjegoj të ashtë, tash aje gjyqtora, aje moderatore. Jo, moderatore dhe banore, bashkëbanore me ty, edhe shosë e jo t'ja. Unë po du me t'a thonë që t'sanë, që t'es... Po dhe ti pëm gjykon mu, kur s'duhet me gjyku, kështë që okay. Po vazhda edhe në me gjyku ty. Ok, jam mëj me vazhdu? Po, po, shlirë, e shordonë. Dhe me thonë, Lumbardi e tha një pytja atë natë, apo shkon në Amerika, zdiqka, zdiqush e tha, zdiqush për me mësulmu mu, edhe unë thash, hey baby, are you here to take mommy home, a ke arë me marë mamin shpe, edhe me njëherë e kom nëllë vetën, si do mos tani kur i pash reagimit e juve, I was like, oh god, oh god, oh god, do me thonë ra. Nëllë vetën me njëherë, se vazhdove me mbrojt, a ke qenë edhe që atë, ka vazhdo me mbrojt mendimin që e ka thonë. I thashe dhe unë, do me thonë, me mbrojt prej Lumbardit, po si do mos Lumbardit, do me thonë se qashëm shkojnë nera. Se i të përmen Lumbardit, Lumbardit, nëse këtëna e për ura këtër me toa, që është më da? Jo, okej, po, unë e dhe gjova lindite. Dhe e së move qiken. Unë e dhe gjova lindite. Qika harron, është e vogël, për nëzion ka. Jo, qiken, që to Albin e së move. Kjo në ashtë se ka një qatë natë, unë e i thashe. No, no, unë e kam një shumë mirë, se veshti kisha pastru qatë natë, dhe dhe gjosha shumë pirë. E kam dëgju, ta thash dhe ty djetë që una fëmis tim nuk ja të rgoj kur reagimet e mia, edhe kur ajo bë një gabim shpi, mundohem me me distancu vetën që mos të reagoj në moment për me trem qikën ti imës dhe me ma pa të reagimin nervoz edhe unë ja pash ftyrën qikës ti imës i apej dhe ti që ose tanë që u filloj gati të qajt edhe u mënova me mos mjë përgjit që kësaj që kam bëjt dhe ndinat e mija që vajza mos më shikojt mërzitur u mënova me hutu qikën time me frutat edhe gjëra që kishte për para edhe ja thash dhe linditës që nuk ishte gjë e mirë që ti më sulmove mu se lumit tha diçka, pse lumit a tha diçka sulmo lumin, jo mu jo qikën time përmes lumit una kam pas mundësim për shemu e kam pas qikën ta në mprejër dhe kam pas mundësim ja than 10 her qatë fjallë po unë si nan unë si nan së ndel nga goja edhe kjo të regon edhe karakterin tan pse kur ganija ta përdori rëfimin tan edhe ta plasin sy që aty fjallë për fjallë, fjallë për fjallë, edhe ti si non vetë, si një gru që e mon vetën, dhe me thanë kujdesesh për fjallë që thu dhe gjitha, ti se majtë vetën që aty dhe ju drejtove fëmis të imë 5 vjeqe dhe ja plasin sy fëmis të imë 5 vjeqe. Unë e të fu, Linda, unë e mutha, unë e di që shë musilë me fëmi. Fëmija harron, unë unita ma shumë kesh për Albin. Jo, fëmija nuk harron se fëmija është... Qështë unite kesh me Albin, a janisi me kohë, ti mosu një kesh për këto, po qika janisi me kohë që qështë jonë kamerat. Fëmija nuk harron se ka gati të rëmi që kam hy këto dhe fëmija nërë nërë. Po dhe mërë qështë... Po që ka i një duhë, polë me që shë bje vjenë marë, marë, që do kamera, u konë që do konë qika. U stroke qika dhe unë i kesh dhe unë i da absolutisht shumë kesh. Amo nuk ishte në fakt ofendim që bona thjesht, njëra që shë thash, ofendim si atë e ka ofendu. Jo, jo. Jo, është të thonë ofendim, është të thonë mëndu që ke ferë, provokimi. Nuk ke ferë as pak, jo, nuk ke ferë as pak. Si të folë për ofendim, nuk ke ferë as pak. Po, unë unita shumë keqë, edhe i këmë kërku pra falje të kërkoj. Unita shumë keqë, se për një me reaguva shumë shpejt për me akthy lumit, kështë për lumin, edhe e pashë që sharruva shumë keqë, edhe... Nuk e po me një erë, Linda. Nuk e po me një erë, se do shta me arra. Nuk e po me një erë, se në arra bukë kretë, dhe ti prapë që arra shë mundë që... Edhe neve më nasë, jo morë jo ty, po edhe neve nuk thuj se cilë që... Po se më gjëtë drejtë, më gjëtë të dhonë unita prapë të një bekë e sulmume dhe... Defense mode. Defense mode, që i këtë dhonë dhe ganisë, po qaj e problemë? Me kuptu këtë gjëra që lumi në ratë parë s'ka të bëje fare me fëmin tim që
ti mi u drejtuat dhe gjithë kush e kam prit, e kam prit nga dikush që s'ka fëmijë, se nuk din më mirë. Nuk din më mirë. Jo ni që ka fëmijë. Po, se din atë ndjej. Njëtën shumë. Po, s'ka dhej me a ki fëmijë, a s'ki fëmijë, po, dhe këtu që s'ka fëmijë, se ka thënë kur fëmijë tim, nuk ja thënë, a ke ardhë me marë mamin, se fëmija im një gjakat mirë, edhe ja vlerësoj, se manë men ma shumë se unë, si jam mbi 30, ajo është 5 vjeqe dhe mi kujton gjanat që ka notë që kur ka qenë 2 vjeqe, edhe si i kujton vetë habitëm. Edhe që aty të dhoma kur isha me fëmijën tim, më thote, mami, ke ardhë në Big Brother se ke... Ta prish makina dhe ke thënë dëshkej me fitu që të blej, ta kam thënë dhe ty me blej, e manë me në ketë gati 3 muaj. Edhe pse unë si jam aty me te gati 2 muaj, e ca, prap i manë me që të gjana detajet e vogla. Edhe, nësa dhe ti, mi kene fëmi se di që ke dhe fëmi dhe të kalqu malin e fëmi stanë, por më karan me në disa herë që nështa mi afru fëmi qasë shumë, se ka shumë ketë që ke thanë, edhe thosh, okej, jetu më nume... Po ma shumë është sepse për një me e bëjtë të... No. Për një me ka qenë, nështa dhe mënyra jemë për me... Për me të kërku falje me vepra, po gjithë sisi ma shumë u konë, sepse I really got attached. Për një me u lidha shumë me qikën, se mu do ke krisi qika jemë, edhe... Dërash dashnimit me to, thjesht, kaqë.